Në ndërkohë, besimi në Zot dhe praktikimi i fesë janë shumë shpesh tek njerëzit pak më larg. Disa persona besojnë shumë në Zot edhe i largohen veprave të këqija duke u thirrur në besimin në Zot, por që praktikimin, faljen, agjërimin i kanë më të mangëta ose më të rralla. A ndikon agjërimi tek ta persona që të jenë një hap para më afër Zotit dhe të ndërtojnë karakterin në besimin e tyre pastaj? Besimi në Zot është një prej faktorëve kryesor të suksesit të njeriut në jetën e kësaj bote. Njeriu me besim ka mbështetje të fortë në të gjitha proceset, në të gjitha fazat e zhvillimit, e ndjen atë forcën, e ndjen atë fuqinë e jashtme që e ka prej Zotit dhe ndjen atë motivin jo vetëm për jetën, po dhe motivin për atë çfarë synon në rrafshin individual apo në rrafshin profesional.